Kjo është gjendja në të cilën shëndrohet rruga e fshatit Dajkovës të Kamenicës sa herë që ka rishje të shiut. Kjo për shkak të mungesës së 300 metrave asfalt, balta e së cilës bartet në rrugën e fshatit. Banorët e këtij fshati thonë se shumë herë mbesin të bllokuar për shkak të gjendjes së rrugës. Dheu që bartet prej kësaj shfatine i mbulon, i bllokon edhe rrugët poshtë. Është e pakalueshme, as me traktor nuk dilet kësaj rruge. Ata thonë se kanë bërë edhe ankesa në komunë, por që nuk kanë marrë zgjidhje. Ne jemi 100% zhgënyrë, ne kanë rrejt për çdo herë. Veç kur është koha e vota, vina për shtëpia, ne a thonë jo kena këto, jo kena ato. Faktikisht ata kur gjë se na kanë imu, as në rrugë, as në rrymë, as në kur gjë heqë. Kryetari Kamenicës Kadri Rahimaj thotë se këtë vit kanë prioritet infrastrukturën nëntokësore e më pas fokusimi në rrugët lokale të fshatrave. Ne jemi përpjekur që të takojmë gjithë pastin lokale që të marim problemet e tyre. Problemet të rëndojmë në prioritetet dhe të zotohemi që këto prioritetet të fusim në bugjetin për viti fiskal 2023. Ajo që neve na intereson më shumë është që ta trajtojmë infrastrukturën nëntokësore. Trajtimi ujrave të zeza dhe ujrave të peshëm është, që më thonë, objektivi jonë primar. Në rrugën Syl Dajkovci, janë rreth 10 shtëpi të cilat kanë këtë problem, si shkak i mungesës së investimeve në infrastrukturën e fshatit.